Të dashur miq, jena këtu te Teon, pika 2, sepse pika 1 është në Vllaznin Gërvalla, e këtu jena te Village në Ferizaj, jeto shëndetshëm e kanë bo këtu. A ka ma mirë se me jetu shëndetshëm edhe në Ferizaj? Oho, ho, sa mire pas kanë mush. Produkte bio, produkte pi ma të mirav. Pja nismi pe këtinve gjanav këtu. Luan unë, luan kë, dy luana me një ven, ma i miri ven. Kështu që mjalta pe ma të ndryshmet. Kështu që a ka ma mirë se me jetu shëndetshëm me këto produkte. Produkte pe ma të ndryshme dobësimi. Drithra ose melmesa organike, gjitha llojet. Po vjen dikush këtu te Teon edhe thot që nuk muj me gjetë një produkt, është e pamundshme. Me mjalta, me qaja, me ohoho, këto janë shumë, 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 shumë të mira. Njerëz, unë ju kisha rekomandu që të vini mbretresha mjaltës këtu në mes neve, gjana shumë, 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 shumë të mira. Krejt bio. A ka ma mirë se me jetu bio që që kena zanat na, me jetu sepse vërtet, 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 drithna, fara të ma të ndryshme, kështu që ju kisha rekomandu njerëz, hajdeni sepse pika 2 është e hapur, qaja, o Zot, s'po di as çka me ba. Nuk e di, nuk e di, nuk e di. Unë ju kisha rekomandu, të dashurit e mi, të vini edhe të shini gjitha produktet. Prej mjaltës e dekterti edhe ujë. Do me thonë, prej gjitha vajrat, gjitha gjanat organike, sepse vërtet është diçka nëse nuk jeton mirë, shëndetshëm, atëhere a ka ma keq nëse s'mush me jetu mirë? E ki zgjidhjen tane, stop rrudhav, stop ranjes flokve, stop, o Zot, nuk e di qa pas ka bo ky njeri, për manda, për gjyshe, për nana, për gjithë shka, e, seriozisht, gjithë shka organike, gjithë shka e licencume. Pika 1 o kanë Vëllazër Gërvalla, të dashurit e mi, e pika 2 është këtu te Village në Ferizaj, në gjithë me hipin te policia. Kështu që ju kisha rekomandu njerëz, kripra, o Zot, e seriozisht, a janë mëre këto njerëz normal, sot mira e kanë qelë, po zgjidhjet janë, o njerëz. Tash, a ju kam bet gjë tjetër, por pos të porositni edhe të vini këtu edhe të bëhi pjesë e jona. Keni zbritje nëse vini në emën temin. Kështu që rrini edhe këshyrni gjitha llojet e produkteve organike bio. Për pleq, për plaka, për fëmi, për cëmut, për qënosh, për gjithë ata persona që dojnë me jetu shëndetshëm, e kanë venin. Po ku është veni? Është Teon Ferizaj!